Përshëndetje të gjithëve live nga studio Sport News. Mirë se vini në takimin tonë të përditshëm sportiv për të njohur materiat më të fundit nga bota e sportit. Do ta nisim me Kuksin që do të presë nesër në mbrëmje Wolfsburgun në sfidën për raundin e dytë të Ligës së Europës. Një rival shumë i vështirë për skuadrën e drejtuar nga Skënder Gega, por më shumë se kushdo, formacioni gjerman e një ndërim në xhipi. Tashmë drejtori sportiv i klubit Kuksian, ai ka luajtur më parë me Wolfsburgun. Ditën e nesërme, Kuksi pret në Air Albania Wolfsburgun. Duket në xhipi se shkuara dhe tashmja juaj bashkohen në Europa League. Keni qenë lojtari Wolfsburgun në të shkuarën, tani jeni drejtor sportiv i Kuksit. Cilat janë ndjesit përpara kësaj ndeshje? Po, ta them drejtën, është një ndjesi e veçantë, pasi që edhe në momentin kur e kuptova që nga kundërshtarët, tre kundërshtarët e mundshëm, një ndër ta mund të ishte Wolfsburgu. Në bisedën që kisha me presidentin, thash, ta them drejtën, vetëm Wolfsburgu mos na bjend, por në me këtë fatin që kishim në short në Ravensburg. Unë ta them drejtën, në sezonin 2003-2004 kam qenë atje. Edhe sezonin 2005 në Wolfsburg, dhe normal shumë gjëra kanë ndryshuar në ekip që atëherë, vetëm fizioterapeutët dhe mjeku i ekipit janë akoma aty, të cilët sot e kam lënë t'i takoj. Çdo gjë është ndryshuar, por Wolfsburgu, për ekipin e Wolfsburgut, besoj gjithë jemi në DNA, është një ndër ekipet me emër në Bundesligën Gjermane, ekipi cili financiarisht është një ekip shumë stabil edhe një ekip i cili shpenzon shumë për skuadrën e vetë. Janë 90 minuta, të them drejtën, edhe futbolit nuk i dihet asnjëherë. Është një ndeshje, kjo është gjë e mirë, edhe në një ndeshje mund të ndodhi në futbol çdo çuditëra. Edhe ne besojmë që nëse të gjithë japim maksimumin. Mbetemi edhe njëherë tek momenti i shortit, ju e thatë në fakt që nuk dëshironi që të ishte Wolfsburgu, po cila ishte ajo gjëja e parë që menduat kur ra ky ekip? Ta them drejtën, gjë e parë që mendova, do me thonë futa, unë kam kontakt me një person i cili ka losë që atë kohë me mua, ajo është tani drejtori i Akademisë Wolfsburgut, edhe direkt kontaktova me të e pyta se nëse do vjen këtu, në kara shorti, a ishte ndjenit kësaj, po për fatë keqë nuk vjen sot me ekipin e Wolfsburgut në Tiranë. Ajo ndjesia që okej, Wolfsburgu, por duke ditë fuqin e klubit, ne normal si klub Kuksi që jemi në, do ishte më mirë të kishim për shembull një ekip si Zrinski si kundërshtar, po siç ekipet ndoshta do të ishin aty, nuk do ishte një diferencë e madhe nëpërmjet dy skuadrave, siç është tani skuadra e Wolfsburgut të ekipi jon. Por e them prap, shorti bëri këtë që të përballem kundër Wolfsburgut, do të luftojmë nesër gjithë që nga minuta e parë, dhe them prap, futbollit nuk i dihet asnjëherë. Për te emri të kundërshtarit edhe vështirësive, kjo është edhe një sfidë prestigje, apo jo? Pa tjetër, është, dhe themi, Wolfsburgu është një ekip i madhë në Gjermani, në Bundesligë, para disa viteve është shpallur edhe kampion. Ta them drejtën, është një ndeshje prestigji, dhe ne besoj që kemi bërë çdo gjë deri tani mirë sa i përket organizimit ndeshjes, dhe tani vetëm gjelet të çunat nesër në fush që t'japin maksimumin e tyre. Ndarim të objektivi reali Kuksit në këtë ndeshje, sa shanse ka Kuksi? Po, pa dyshim, Wolfsburgu është favorit në këtë duel, pasi që në radhët e tyre kanë lojtarë të cilët bëjnë diferencë edhe në Bundesligën Gjermane. Shanset janë aty, pasi që bëhet vetëm një ndeshje. Edhe në një ndeshje kemi parë që në futbol ndodhin, do me thonë, befasi, edhe ne e theksoj që do të bëjmë maksimumin që ta bëjmë këtë nesër këtë befasi. Si do qoftë, normal që do të jetë e vështirë, por kemi lojtarë të cilët kanë kualitet, kanë eksperiencë në ndeshjet evropiane, edhe do të japim maksimumin pa tjetër.